Në kuadrë të plan programit të riasetit të Bashkisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut, nën patronatin e Reisul Ulema Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetaj, filloi karvani mbrëmjeve kuranore të organizuara nga Bashkia Fetare Islame. Mbrëm ky karvan ndaloi në muftininë e Gostivarit, respektivisht në xhamin e fshatit Gradec. Në fillim, imami xhamisë së fshatit Gradec, Zekria Efendi Bajrami, i përshëndeti mysafirët duke përndëruar organizatorët për përzjedhjen e duhur. Të dëruar dhe shumë të respektuar në gjëmat, lejoni që në emrin tim dhe në emrin tuaj të përshëndet dhe të falenderoj miftiun e miftirisë Gustivarit, sa mundin e fëndi Zendelin, për këtë organizim që sot e këtu të të kaloj të bashkërish. Dupa nish lejoni të falenderoj edhe hafizët të cilët të sot të të nëknaqen në të zëzatët e tyre, pa humur kohë, rrësisit dhe nuk e prishe një kërkesë të tjë, si dhe qofë, lejoni përsëri edhe njërë të falendroj dhe tu dëshiroj kalim të kanë që këtu në mesin tonë edhe ju të knaqëm ju të sërët e këtiri. Në prezencë të muftiut të muftinisë së Gostivarit, të bashkëpunëtorëve të tij, të drejtorëve të riasetit të Bashkisë Fetare Islame, të përfaqësuesve nga Fakulteti i Shkencave Islame, Medreses Isabeu, të ulemave islam dhe të shumë xhamatlinjve dhe dashamirëve të fjalës së Allahut të lartë marrëdhëruar, kanë mbrëmje begatuar me zërat e tyre Hafiz Gjemail Efendi Nuhiu, Abdullah Efendi Shaqiri dhe Magjistër Elisa Hasani. Muftinisë së Gostivarit, Haxhi Sabahudin Efendi Zendeli, në fjalën e tij të rastit, pasi përshëndeti të pranishmit, falënderoi organizatorët kësaj mbrëmje madhështore për përjetimet e larta shpirtërore të cilat na i mundsuan. Vërtet, netët e Ramazanit janë netë në të cilën besimtari përjeton gëzimin e iftarit dhe vazhdon me ibadetin e tij, duke treguar për përshkimin Allahut, fuqiplot të lutjet në namazet e teravis. Por, mu më shprej dhe kam ndërë dhe knasi që falenderoj të riasetin e Bashkisë Fetare Islame në krye me Reisul Ulema Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetahu që disa mbrëmje kuranore që do t'i organizon riaseti njëra nga ta të jetë dhe muftinia e festivalit. Për atë Allahu që ofti knaqën me reisin tonë dhe me gjithë antarët e riasetit që përzjodhën në Gostivarin këtë vit që një nga të bekuar të Ramazanit të në zbukurojnë me mbrëmjet kuranore të cilat t'i ka riasetit në plan programin e sajë. Për vërtet, Kurani familjar është libri me cilën përveç se është përzim jetë kuptim jetës sonë, atë kur e përjetojmë gjatë ditëve të Ramazanit, ajo më tepër na bën më modest, më të përkushtuar, më të lidhur me Allahun fuqiplot. Nuk ka send më të mirë se sa leximi i Kur'anit familjar në muajin e begatit të Ramazanit. Për atë edhe një herë të gjithë mysafirëve që sonte na kanë nderuar me prezencën e tyre, Allahu që e shanu të jetë çdo të mirë në jetë.
Të pranishmit në emër të kryetarit të Bashkisë Fetare Islame të Republikës Maqedonisë së Veriut, Reisul Ulema Xhiafi Shaqir Efendi Fetaj i përshëndeti drejtorin e sektorit fetar arsimor Fezullah Sadiki. Neve Allahu ti lota ka dhënë fundi të mrekullueshme, të cilët ne vendosëm që të shfrytëzojmë në këtë muaj të dëguar të Ramazanit, duke i bërë pjesë përbërëse të plan programit të Ramazanit, i cili operon në kuadër të riasetit të Bashkisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë, program ky i cili udhëhiqet nga ana e rrisit të nderuar Reisul Ulema Xhiafis Shaqir Efendi Fetaj. Allahu kabul, Allahu makbul, dhe është Allahu që të takohemi përsëri në natë si kjo, që Kur'ani të jetë arsyeja e takimit tonë. Andaj, kryetari i nderuar ka një moto shumë të bukur, thotë të jemi në mesin e besimtarëve. Andaj, ne kemi zgjedhur që për nesër fjalës së Allahut xhelal, për nesër arit fabular, të jemi në zemrat e besimtarëve, të gjendemi në mesin e besimtarëve. Aktiviteti përfundoi me faljen e namazit të teravis.